Edhe pse një shteti pa formuar mirë, Shqipëria e vitit 1913 nuk i shpëtoi vëmendjes së bankierit të suksesshëm francez Albert Kahn. Në fillim të shekullit të 20, ai vendosi të krijojë arkivin e planetit duke dërguar fotograf dhe gjeograf në më shumë se 50 vende të botës. Në koleksionin e rrallë, terreni, kulturat, traditat shqiptare dokumentohen në rreth 100 foto, të cilat së bashku me pamje filmike u shfaqën në një dokumentar në Kinema Millennium në Tiranë. Kahn, i cili vuri në dispozicion pasurinë e tij për këtë arkiv, ishte i pari që fotografoi me ngjyra Shqipërinë, duke shfrytëzuar teknikën e sapo shpikur të vëllezërve Lumière. Dans la collection, on compte janë rreth 72.000 pllaka fotografike, dhe këto janë fotografitë e para me ngjyra. Albert Kahn udhtonte shumë, prandaj vendosi të dokumentoi ndryshimet e mëdha që po ndodhin në botë. Gjurmët e fundit të një bote që po pushtoi nga industrializmi. Në fotot e kësaj epoke ai përfshiu Shqipërinë. Nisma e rrallë e bankierit francez u diskutua edhe në një konferencë shkencore, ku u identifikua edhe roli i gjeografit Jean Brun. Sipas orientalistes Odile Daniel, i dashuruar me Shqipërinë, gjeografi shfrytëzoi fotografitë për të mbështetur çështjen delikate shqiptare në Europë. U ik nga Shqipëria, ishte i dashuruar me Shqipërinë. Në Sorbonë, ai organizoi shumë leksione e ka folur shumë për historinë e Shqipërisë dhe për këtë që Shqipëria të njohet më mirë nga franceze edhe veçanërisht çështja kombëtare. Në fotografit mbi Shqipërinë vinë pamje nga Tirana, Durrësi, Shkodra, por edhe Kosova. Arkivi i planetit i Albert Kahn ndodhet në Paris si një nga muzet më interesant. Fotografitë e sjella në Shqipëri u mundësuan nga ambasada dhe aleanca franceze.